Plani I Kombis me 5 hapa kundër krizës përbëhet nga këto 5 drejtime kryesore. Spari, mbështetje dhe përgatitje e sistemit shëndetësor, përgatitja për një shpërtim tjetër të infeksionit COVID-19, I cili është hartuar nga specialistët më të mirë, të cilët ishën këtë sallë javën e kaluar. Shumica prej medias e ka transmetuar drejt për drejt, nëse ne zgjodhëm ta transmetoni përmes rrjetit social atë takim. Një plan I detajuar nga I cili do të veçoj 4 pika kryesore. Rritjen e numrit të testimeve për COVID në 2500 testime në ditë. Jemi vendi me numrin më të ulët të testimeve, vazhdojmë të mbetemi vendi me numrin më të ulët të testimeve. Kjo është recetë për katastrofë. 35% e testimeve rezultojnë pozitive. Çdo qeveri e përgjeshme në këtë moment do të kishte rritur numrin e testimeve. Ndaj nuk lodhem sipërsërituri atë që nëse do ta kishim bërë 3 muaj përpara, 4 muaj përpara, 6 muaj përpara, nuk do të ishim sot në këtë situatë. Numri minimal I testimeve që duhen kryer në situatën aktuale është 2500 testime në ditë. Rimbursimi plot për marrjen e mjekimit ambulator kundër Covidit. Çdo I sëmurë me Covid I cili nuk shtrohet në spital ka një kosto minimale për 600.000 lekësh të vjetra për trajtimin gjatë periudës që është I infektuar dhe I smur. Në rast të ekzaminimeve tjera, të cilat nuk merren dot në sistemi shëndetësor publik, si që është skaneri, apo bombëlet e oksigenit, shkon deri në 1 milion lek të vjetra, 100.000 lek të reja në muaj. Asgjë që ju nevojitet për të kuruar nuk rimbursohet sot nga shteti. Prandaj, një pike më e hershme e këtij plani duhet të jetë rimbursimi plot I gjithë shpenzimeve të çdo infektuari dhe familjarëve të tyre për kurimin nga COVID-19.